Shkon te krevati jot, te rrobat e tuja, shifi njëherë se si i ke, pastaj më bëj mua moral. Po, nga veç pak, një hipotezë, një hipotezë, ty e kam veç një që ta kam gjithë. Si? Që të? A tash mos ndërhy. Mos ndërhy? Ti thave bëj ça dush, tash oj Gert, mos ndërhy. Që të ke veshtrit? Si mos ndërhy? Edhe ça po të shti, ma jam në urdhra dhe tua? Jo në urdhra. Ti po vetë thave të kum injoru, tash s'po t'injoroj. Ku o kontradita këtu? Unë po shoh një kontradit, veç, a di tipik kontradit. Që po thua, ma, se edhe vetë më vjen me qesh me këto argumenta që shumë më vjen me qesh me ty. Se ti më tha, kallzoj ku të preki. Qesh mirë kush qesh i fundit, Kush, kush, Qesh mirë kush qesh i fundit. Jo, se ti qesh, ti thove Arditit, loja jote o që kaq, kur thash ti nuk ki lojë. Ne po flisim për Arditin, ç'punë kisha unë aty? E, a, veç aja që të dhim ti, që thash... Po ç'punë kisha unë aty? Ti je të gjëku, kur s'e sheh lojën tonë. Ore, mua më dhimti komenti jo. Dhe prap të mbrojta. Ti, unë të mbrojta edhe më the je pa moral. Ça dreqin do, do flasim tani, ça do diskutojmë. S'kemi ça diskutojmë, fare ne të dy, fare. Se unë e fola për vajza, ti u përfshine. Se ti ki qef u përfshin në moralitet. Femër jam dhe unë. Ha, femër, po bo. Se ti e ki qef me më përzi, ki qef me ndërhy. Ti u përzive, ti si ishe fare te Benita dhe ke bia dhe u përzive. Kur përzihesh ti qeka okej, po, kur përzihen të tjerët qeka okej. A pe sheh ku përzihesh? Toni, ec, ec, vazhdo. Vetë tu nuk përzihesh, tani përzihesh. Unë e pata te Benita edhe u kape. Fol, fol, se diçka mbetet. Jo, fol ti, se ti no, po flas, labi pyti, ktheva përgjigje. Ti s'di, me fjalë, me fjalë s'ta qet. Për mua, ti je mashkull mosmirënjohës. Pik. Po, edhe ju jeni femnat mosmirënjohës. Po, Bashkë, total. Ça nderi m'ke bo ti mua, më? Që t'jem unë mirënjohëse ty? Hiç, sen s'ke fol. Ça? Hiç. Atëherë pse duhet t'jem unë mirënjohëse? O ti, unë as ti, as ti nuk i... Ti thua edhe ti je mosmirënjohëse, për ça duhet t'jem unë ty mirënjohëse, ça nderi m'ke bo? Ti mosmirënjohëse... Ha, mendo pak, ça përgjigje të thesh? Ka dalë, ka dalë. Mosmirënjohëse ku thash unë aty, ta kom mbrojt plot herë hakin. Po ç'lidhje po, ka? Qëtë, mirënjohëse aty. Kush mirënjohëse aty? Ka dalë, që ta jap unë. Që të kuptoj, faleminderit, që po ta jap mirënjohësen, që ta kuptoj. Dhe unë që thash shumë të faleminderit, thash s'e bëra për ty. Jo për që to, e bëra me zemër. Ka dalë, ka dalë, ka dalë. Rroba që mi ke la, shumë jam okej. Bukën që ta kom shumë jam okej. Kush nuk e ka thonë, mosmirënjohës, ose mirënjohës. Ty djegi veç te fakti Arditit. Ore, fakti Arditit se po ma heq trurin tani, më shifi çik mua, fakti Arditit, ajo ndërhyrja pa lidhje që bëre ti, që s'isha fare unë pyetje, po flisnim për Arditin, po diskutonim për Arditin, jo. unë prap nuk e mora në konsideratë, nuk kam fol gjithë kohës, nuk e mora në konsideratë, kur erdhi puna për të dhënë atë që ishte e drejtë, që mendoj që është e drejtë, dhe që ishte në favorin tënd, rregull? E o tjetër sen, faleminderit shumë. Dhe ti the faleminderit dhe unë të thash, nuk e bëra për ty, e bëra me zemër. Pik. Edhe? Tani, sot. Unë e prapë të them faleminderit. Sot. Mos më thuj që jam pa mirënjohës, a pse s'po të faleminderit? Edhe pse, unë të dola në një farë mënyre, në mbrojtje në mënyrë indirekte, ti thu je pa moral, kaq, s'ka asnjë lloj analize tjetër, mos e zbukuro kot. Ti s'di me dallu, mirënjohjen e pammirënjohjen. Me zbukuru atë, me përdredh, bëje like, bëje trike, Fillove na dole morali që nga kuzhina dhe pastrimi, edhe aty me argumentat vajte groh. Fjala jem faleminderit do të thotë shumë që jam mirënjohës. Edhe tani ku ishi gjëkundi. Faleminderit që të kom thonë jam mirënjohës. Ta kom thonë 10 herë. Kaq. Ti faleminderin tem nuk e merr për mirënjohje. Si thua o Labinot, si thua ti qaq? Qaq. A mundem, a mundem një pyetje? Tung tung, natën e mirë me krimin tënd. O Toni, a po dëgjon? Qetësi pe pak. Ciao ciao, tung tung natën e mirë. Thuaj se hipotetikisht paska gabu njerë Toni. S'kom, po fal gabim më Vetëm një sekondë po nuk e la si të sharu. Më fal, fal, fal. Një herë? Më fal. Është i vetmi, i vetmi që ma përmend non stop moshën 48 vjeç dhe është pikërisht ky që ka ardhur ka flirtuar me këtë 48 vjeçaren dhe unë s'ia kam përdorur. What the fuck? What the fuck? Ai paska këtë të këqija ky? As paska të mira kurrë. Çuni seksi. Kemi fol bashkë. Kemi fol bashkë. Gerta, A ke të këqija paska, nuk ka diçka të mirë? Tuni me këtë ka flirtuar. A nuk ka diçka të mirë? Mënyra si po e tregon veten, fare. Po, a pa nuk gjuhet ajo me një gjë që ti po tu që ka gabu. Po, e di vetën. Ça të mirë ka, okej, mi thuj, cilësitë e mira. Fal? Cilësitë e mira. Të tua? Të ti. Për shembull, ky ka respektu çdo kend prej për shembull, ku ka femrave pa moral është respekt? Apo më lën, s'po më lën. Me i thënë femrave pa moral është respekt? Nuk ta tha ty. Atëherë, si? Ti kjo më kap? Tha s'ka asnjë femër në këtë shtëpi të më bëj moral, jo të më bëj. Jo, nuk ka moral asnjë femër në këtë shtëpi. Unë thash nuk marr moral te ti. Unë Jo, jo. Oh, jo, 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 jo. Unë te Benita. Dridhe, dridhe. Jo, në që s'kan kredibilitet. Regjistruar, s'ka problem. Një ka një të bisedojmë fal. S'ka problem. Në mënyrë ku të dikush pa moralshme, ka shumë lloj moralshme. Fal, thojza. Ky nuk e ka thonë ashtu. Ky e ka thonë që ma shumë ti, ne mashqit, fshim, kuzhinë, tana se femrat. Po, shumë bukur. Ti mendoj që e ka thënë në këtë mënyrë. Po pastaj pse i thoshte Elionës ti s'ke moral për këtë arsye? Benita ti s'ke moral për këtë arsye. Alba s'ka moral për këtë arsye. Përderisa pas ka thënë për pastrimin. A e bole bukurove, mos e mbro kokën. Ajo moralitet. Mos e mbro kokën. Ky ta ka thënë. E mbro. Alba është pa empati. Ta ka thënë ky jo. Po, po. Që co bre pak bre. Unë tash tonim sa mu ti mas pak ti ki. Po, Unë nuk e bëj të dëgjoj. Ai më dakord deri këtu. Mos e mbro kokën nuk e argumenta. Mua, Toni, Toni, a jemi dakord deri këtu që ka thënë ky për kuzhinë e për gjona, po? Apo tjetër që ta do të thalyt lojën. Okej. Nuk më intereson mua kuzhina, që Kujt i tha? futet ky Ka pyetje që e nxitoj Unë jam te lavanderia, ça, ça lidhje ka? Edhe je pa është pastër, E unë e mua, di që mendon ti që është ma- një lan mirë. Qa të bona? A tha qa të bona? Nuk ka problem. Ty ty bashkë të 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 kërkush të ta ta vu re, heq, kërkush. As fjalën së të hapë kërkush. Me qa do e fshish? Ma, po, po, që, që këtu është. Qa kje më, qa kje me mu tash se? Jo, jo, ajde. Unë po tentoj që nuk të të kapi Mirë, pa ajde dy lidhje. sekond, ajde dy Hajde që sekonda pelaj. kështu. Hë. Une, une, pa, une ta thash që të kapi pa lidhje. Unë ndihmoj, s'ka problem. Hajde pak tani.